Përshëndetje të nderuar teleshikues, jemi takuar në minutat e ditarit informativ këtu në RTS Gjirokastra, kundër të tjera sot do të ndiqni. Ministri i Mbrojtjes Piro Vëngu dhe Ministrja e Turizmit Mirela Kumbaro morën pjesë sot në aktivitetin Dita e hapur e forcave të armatosura që u mbajt në Gjirokastër, i cili synon afrimin e të rinjve në radhët e ushtrisë shqiptare. Dita e hapur pati interesim të veçantë, sidomos nga të rinj gjirokastrit, të cilët patën rastin të njihen nga afër dhe të informohen më gjerë në lidhje me punën e përditshme që kryejnë trupat ushtarake. Me qëllim edukimin e të rinjve për reagimin ndaj fatkeqësive, Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile ka organizuar një ushtrim simulimi në shkollën 9-vjeçare Anton Zako Çajupi Gjirokastër. Teksa u bë pjesë e këtij aktiviteti, Ministri i Mbrojtjes Piro Vëngu tha se ky projekt ka për qëllim rritjen e ndërgjegjësimit dhe aftësimin e nxënësve të shkollave për reagimin ndaj fatkeqësive. Gjuha, letërsia dhe kultura në zonat e minoritetit etnik grek në Shqipëri. Nën këtë titull u mbajt sot në Universitetin e Qerem Çabej konferenca ndërkombëtare shkencore e cila në fokus pati historikun e arsimit të këtij komuniteti gjatë periudhës 1945-1990. Bashkia e Finiqit ka qelur sezonin turistik. Gjatë një aktiviteti të zhvilluar në ambientet e manastirit të Shën Nikollës në Mesopotam, u ndërthur me mjeshtëri tradita me kulinarin vendase. Aktivitetet e realizuara në këto objekte kulti synojnë edhe promovimin e pasurisë së trashëgimisë historike dhe kulturore që ka kjo bashki. Ju njohim tani më gjërësisht. Ministri i Mbrojtjes Piro Vëngu dhe Ministrja e Turizmit Mirela Kumbaro morën pjesë sot në aktivitetin Dita e hapur e forcave të armatosura që u mbajt në Gjirokastër, i cili synon afrimin e të rinjve në radhët e ushtrisë shqiptare. Dita e hapur pati interesim të veçantë, sidomos nga të rinj gjirokastrit, të cilët patën rastin të njihen nga afër dhe të informohen më gjerë në lidhje me punën e përditshme që kryejnë trupat ushtarake. Në një aktivitet të zhvilluar në Gjirokastër, Dita e hapur e forcave të armatosura, Ministri i Mbrojtjes Piro Vëngu u ndal tek rëndësia që kanë forcat e armatosura për rinjin shqiptare. Sipas tij, ky institucion ofron një karrierë të qëndrueshme dhe me vlera qytetare. Është një profesion ku shërben për vendin, formohesh si qytetar dhe si profesionist. Pohoi ai. Karriera në forcën armatosur është një karrierë e qëndrueshme, me një larmi profesionesh, mundësi për specializime në shkollat më prestigjioze të planetit, në vende aleate si Shtetet e Bashkuara, Franca, Britania e Madhe, Italia, Greqia apo Turqia. Arsye e dytë sepse vitet e fundit qeveria shqiptare, qeveria Rama ka ndërmarrë një sër investimesh, një rritje domethënëse trajtimit financiar me rroga shumë konkurruese edhe në raport me sektorin privat, duke renditur forcën e armatosur në forcën më të mirë paguar në rajon praktikisht, dhe ambicia jonë është që ta vijojmë këtë mbështetje, domethënë se jo vetëm për forcën armatosur, por edhe për familjarët e ushtarakëve aktive apo rezervistëve tanë, në mënyrë që e gjithë shoqëria ta ndjejë atë rëndësinë dhe respektin që duhet të tregojmë ndaj këtij komponenti kaq të rëndësishëm të shoqërisë tonë. Elementi i tretë ka të bëjë me, dhe kjo është arsyeja pse ne jemi sot këtu, jo vetëm për të paraqitur programet e Akademisë Forcave Armatosura, jo vetëm për të paraqitur programet e rekrutimeve, por për të ndërgjegjësuar gjithashtu gjithë shoqërinë për elementët e komponentëve të forcave tona, forcës ajrore, forcës tokësore, emergjencave civile, për të demonstruar të gjithë atë gamën e kapaciteteve të forcave tona aktive, duke ditur që në Gjirokastër ne do kemi një rritje të forcave, numrit të forcave të armatosura në repartin në Gërhot, do kemi mundësinë gjithashtu që të inaugurojmë edhe punimet e përfunduara së fundmit të gjithë rinovimit të komandës së repartit, dhe duke mundësuar edhe një angazhim më të madh të këtij reparti në dobi qoftë edhe të mbrojtjes territoriale të vendit. Në aktivitet morën pjesë edhe të rinj të interesuar për të bërë pjesë e forcave të armatosura, të cilët pan nga afër prezantimin e pajisjeve ushtarake dhe patën mundësinë të informohen mbi kriteret e pranimit. Unë njoftova për këtë eveniment që po bëj dhe më duk shumë interesant, ka oportunitet të mëdha, pse jo për ata që kanë pasion këtë gjë, është një mundësi shumë e mirë, për gjithë të rinë dhe jo vetëm për mua. Është një gjë që të jep formimin e dur, dhe do ta mendoj sepse ky program të jep kohë dhe në shtator, kështu që pse jo, ndaj u afrova.
Përmes këtyre aktiviteteve promovuese, Ministria e Mbrojtjes synon të afrojë të rinj të drejt një strukture që nuk ofron vetëm stabilitet, por edhe ndjenjen e përkatësisë dhe të shërbimit ndaj vendit. Me qëllim edukimin e të rinjve për reagimin ndaj fatkeqësive, Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile ka organizuar një ushtrim simulimi në shkollën 9-vjeçare Anton Zako Çajupi, Gjirokastër. Teksa u bë pjesë e këtij aktiviteti, Ministri i Mbrojtjes Piro Vëngu tha se ky projekt ka për qëllim rritjen e ndërgjegjësimit dhe aftësimin e nxënësve të shkollave për reagimin ndaj fatkeqësive. Në shkollën 9-vjeçare Çajupi në Gjirokastër u zhvillua një stërvitje praktike me skenar, rënje zjarri, me qëllim testimin e reagimit të strukturave vendore në raste emergjencash. Pjesë e këtij inskenimi ishin edhe përfaqësues të pushtetit vendore lokal, ku ndoqën të gjithë zinxhirin e evakuimit dhe ndërhyrjes në një situatë të inskenuar si reale. Kuadër të një programi mbarkombëtar, do të thoya, që kemi nderin ta fillojmë me Gjirokastrën, i cili është i përbërë nga element ndërgjegjësimi, po edhe element stërvitor dhe simulimesh, sidomos në ambiente publike, siç është sot në shkollën Çajupi këtu, dhe patëm mundësinë të demonstronim një simulim, një situate zjarri, reagimin e nxënësve, reagimin e të gjitha institucioneve të përfshira në zinxhirin e emergjencës civile, që nga zjarfiksit e bashkisë, që dua t'i falenderoj këtu, ambulancat, emergjencën kombëtare, si kundër dhe Agjencinë Kombëtare të Emergjencave Civile. Dhe e kemi përgatitur këtë stërvitje për dy arsye. Arsye e parë patjetër edhe ndërgjegjësimi i gjithë nxënësve për mënyrën se si duhet reagojnë në raste emergjencash, të krijojnë shqisa dhe veti qoftë për të informuar, qoftë për të mbrojtur njëri tjetrin, qoftë edhe për të alarmuar dhe të reaguar në kohë. Elementi i dytë ka të bëjë me ndërgjegjësimin që lidhet edhe me fillimin e sezonit turistik. Padyshim Gjirokastra është një destinacion i preferuar, presim një sezon të ngarkuar, të ngjeshur, dhe kemi nxjerrë dhe leksione nga sezonet e mëparshme, ku elementet e zjarreve kanë qenë shumë prezente, dhe për këtë arsye do vijojmë jo vetëm me simulime dhe stërvitje, por do vijojmë edhe me element koordinimi bashkë me prefektin e qarkut, gjithë kryetarët e bashkive të qarkut, për të përgatitur sa më mirë dhe për të parandaluar sa më mirë. Ministria e Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro theksoi rolin që luajnë këto organizime për sigurinë e qytetarëve. Është një nevojë për gjithë qarkun dhe është një qark që ka pasur në të paktën në 10 vitet e fundit që unë e ndjek në përditshmëri, jo pak incidente që kanë të bëjnë me emergjencat civile. Praktikisht edhe me zotin Çako, edhe me ministrin, ne kemi kaluar gjithë beharin e kaluar në komunikim përditshëm me kryetarët e bashkive, edhe me forcat e emergjencave civile në qark, për të përballuar episode dhe ja kemi dalë me sukses. Kur vjen vera, përveç se ngritjen e temperaturave, shtohet shumë popullsia, shtohet ndoshta nga një pikpamje dhe pakujdesia e personave të ndryshëm, qoftë të barimve apo të atyre që aventurohen në territore jashtë qytetit. Nga ana tjetër, nëse nuk kanë një ndërgjegjësim të gjithëve, duke filluar nga shkolla, nga banorët, ne nuk ja dalim dot vetëm me strukturat që e kanë detyrë parsorë këtë gjë. Bashkia Gjirokastër ka vendosur një fond prej 120 milion lekë për një zjarfikse të re, po unë besoj fort edhe përfitoj nga rasti, ministër, për të na mbështetur, se nuk është thjesht Bashkia Gjirokastër, po janë gjithë bashkitë e qarkut, që në fakt kur ka emergjenca dhe gjatë verës, sado që ne themi s'do kemi, përgjithsisht ka patur edhe kur ka tepelena, edhe kur ka përmeti, edhe kur ka rreth të tjera ne jemi një. Stimulimi është pjesë e një agjende më të gjerë veprimtarisht të koordinuara në nivel rajonal që kanë për synim forcimin e mekanizmave të reagimit dhe menaxhimit të situatave emergjente. Gjuha, letërsia dhe kultura në zonat e minoritetit etnik grek në Shqipëri. Në këtë titull u mbajt sot në Universitetin e Qerem Çabej konferenca ndërkombëtare shkencore, e cila në fokus pati historikun e arsimit të këtij komuniteti gjatë periudhës 1945-1990.
Historiku i arsimit në minoritetin etnik grek në Shqipëri ishte në fokus të konferencës shkencore të mbajtur sot në Gjirokastër, një organizim mes universiteteve Qrem Çabej dhe Aristotel të Selanikut. Përgjegjësia e Departamentit të Gjuhës, Letërsisë dhe Qytetërimit grek, Kosando Ksera, tha se ky organizim synon të nxjerrë në pa jo vetëm historinë e arsimit në këtë minoritet, por edhe të nxit një dialog dhe diskutim shkencor për ta kthyer në një aktivitet të përvitshëm. Synimi kryesor i konferencës është të bëhet një dialog akademik në lidhje me problemet e arsimit dhe me fokus arsimin në minoritetin etnik grek. Do të ketë pjesëmarrës nga institucionet të ndryshme si brenda vendit ashtu edhe jashtë vendit, referues që janë specialistë në fushën e edukimit, të arsimimit, të brezit të ri, por edhe njohës shumë të mirë të historisë deri në vitet 90, ku është edhe fokusi i konferencës së sotshme. Pedagogët të dy universiteteve akademike, por edhe të ftuar nga universitete të tjera, referuan tema të ndryshme mbi historikun, por edhe me organizimin e arsimit në minoritet që prej vitit 1945 deri në 90-ën. Interesante ishin edhe dokumentat e hershme që tregojnë etjen e banorëve për dije. Mitropoliti i Gjirokastës në vitin 1873 i dërgon një qarkore banorëve të Zdrovjanit, të Delvinës, në të cilën u bën thirrje personave që kanë marrë libra nga biblioteka e shkollës t'i kthejnë në bibliotekë. Do të thotë kjo që edhe atëherë ka pasur një bibliotekë dhe përveç kësaj ka pasur dhe njerëz që i lexonin librat dhe ndonjëherë edhe i vidhnin në thomiza. Nuk është gjë e vogël të vidhet libri. Libri merr gjet kur vidhet ose më saktë kur lexohet, kur nuk mbetet në raftin e bibliotekës thjesht për bukuri. Konferenca e sotme është e para me temë rrugëtimin diakronik të arsimit të komunitetit etnik grek në Shqipëri deri në vitin 90, një rrugëtim që ka treguar shumë dashuri për arsimin, e cila çoi edhe në ruajtjen e identitetit dhe trashëgimisë kulturore. Kemi udhëtuar këtë të premte në fshatin Evangel Zhapës, iniciuesit dhe sponsorizuesit të lojrave olimpike. Dikur një fshat me 500 banesa, sot Labova e Madhe numëron 20 të tilla. Banorët kryesisht të merren me buqësi dhe blegtori, ndërsa vitet e fundit, fal dhe pozicionit gjeografik të fshatit, shumë banor po investojnë në sektorin e agroturizmit. Labova e Madhe ndodhet në njësinë administrative odrije të bashkisë Gjirokastër. Ky fshat malor me pamje mahnitëse dhe ajër të pastër mbart një histori të veçantë që e bën një nga vendbanimet më të rëndësishme të zonës. Rënjët e tij janë të hershme dhe ende sot ruajnë gjurmë të traditave dhe kulturës popullore që e kanë karakterizuar ndër vite. Banorët e Labovës së Madhe merren kryesisht me blegtori dhe mbledhjen e bimëve medicinale. Jeta në këtë fshat është e thjeshtë, por e lidhur ngushtë me natyrën. Vazhdojnë janë 3 veta, 3 stane që vazhdojnë blegtorin, mirë janë. Janë ca një 3-4 familje që kanë lopë, nga 2-3 lopë. Dhe me baqet e tyre, me lopët, me këto gjëra. Bimët medicinale vazhdojnë të jetë? Po, mbledhin, të gjithë mbledhin. Hurde, shtogje, çaj. I tregtojnë? I tregtojnë, po. Ne ditë për ditë ja merrim nga gjë të vogël brenda për brenda. Ai perime të vogël. Blegtori janë një 4 familje. Ka në shtokut me shtogje. Bëhet çaj, mbledhin çaj këto. Zona e tillë ka bimë mjekësore. Labova e Madhe po bëhet çdo vit më tërheqëse për vizitorët të vendas dhe të huaj, të cilët joshin nga natyra, mikpritja dhe autenticiteti i zonës. Banorët theksojnë se fshati ka shumë atraksione për t'u eksploruar, por mungon një strukturë bazë pritëse, një bujtin. Kalojnë shumë turist me motora. 100 motora, 200 motora. Vinë anglez, vinë qek. Natyra është e mirë, klimë me ujë, me të gjitha, vendi shumë i mirë. Vinë, me poshtë, vinë, shikoj të kisha aty dhe ikin. Në një kohë kur gjithnjë më shumë njerëz kërkojnë kthimin te natyra dhe vlerat e thjeshta, Labova e Madhe është një mundësi që pret të shfrytëzohet. Ky fshat i ka të gjitha natyrshëm, i duhet vetëm pak më shumë vëmendje që të bëhet një destinacion i preferuar turistik.
Angelina Rustemi është gruaja nga fshati gjatë i Gjirokastrës që për gjatë këtyre viteve nuk ka lejuar tokën e saj bujqësore të mbetet e djerë. Ajo sot kujdeset për 3 dynim vreshta dhe 600 rënj ullinj, nga të cilat nxjerr të ardhura të konsiderueshme financiare. Angelina Rustemi është një ndër gratë që ka zgjedhur të mbajë gjallë traditën bujqësore në fshatin gjatë të njësisë administrative Lunçëri në bashkinë Gjirokastër. Pas kthimit nga emigrimi me familjen e saj, ajo vendosi të investojë në bujqësi për të ndërtuar një të ardhme më të sigurt pranë vendlindjes. Prej afro 25 vitesh Angelina është përkushtuar me pasion në kultivimin e tokës. Aktualisht, ajo punon 3 dynim vreshta dhe kujdeset për rreth 600 rënj ullinj. Po, faktikisht ne kemi qenë emigrim. Tani kur u kthyem, menduam çfarë të bëjmë dhe mbollëm vreshtin këtu, domethënë për pak më shumë të ardhura për familjen, për veten. Sa keni të mbjell me vresht? Vetëm me vreshtari merreni? Po, kemi 3 dynim vresht, jo, nuk merrem vetëm me vreshtari, ne kemi mbjell dhe 600 rënj ullinj. Kujdes duan shumë. Ashtu si që vreshti që do që nga spërkatja dimërore, që nga harja, që nga prerja e majës, spërkatja e barave të këqija, pastaj është mbledhja e rushit, shtypja e rushit, fermentimi, nxjerrja e rakisë e verës, gjithashtu dhe ullit punë kanë, duhen punuar, duhen pleruar, spërkatur, do me thënë spërkatja dhe atyre dimëroreve me gurkali që i bëjmë ne. Fermerja 52 vjeçare nuk ndalet përballë sfidave, duke bërë punën e saj me shumë dashuri dhe përkushtim. Ajo tregon se megjithse përballet me vështirësi në tregtimin e produkteve, arrin të shes prodhimin që siguron, duke mbajtur gjallë një aktivitet të rëndësishëm ekonomik për zonën. E vërteta është që për prodhimin është pak e vështirë. Për të shitur mirë do ishte që të kishte një pikë grumbullimi. E siguruar tregun do tani? Po, me njerëzit tanë, me të njohur, në lokale, do me thënë kush ka kërkuar, po mira ishte të kishte një pikë grumbullimi. Të paktën për rushin. Ajo është një shembull frymëzues si një gruaje që nuk hoqi dorë dhe zgjodhi të qëndrojë dhe të punojë në tokën e saj. Përmes punës së saj, Angelina tregon se bujqësia nuk është thjesht një profesion, por një mënyrë jetese, një rrugë për të ndërtuar me durim dhe dashuri. Shkolla profesionale kohët e fundit po synon të arrijë akreditimin dhe të jetë aksesueshme për të gjithë nxënësit, ndërkohë që po vijon edhe me projekte të huaja siç është RCF-ja gjermane, ku do të investojë në ambientet e shkollës Antoni Athanas dhe do të ndërtojë ashensor dhe një garden restorant në funksion të shkollës dhe të turizmit. Arsimi profesional jo vetëm që është kthyer në trend, por edhe në shtyllën më të rëndësishme të fuqisë punëtore. E tillë është edhe shkolla profesionale Antoni Athanas, e cila vijon të marrë pjesë në projekte të ndryshme të huaja për zhvillimin e shkollës, duke ju dhënë mundësinë për investime në të gjitha ambientet, si kabinete, klasa, restorante që shkolla ka. Po përgatitemi për një tjetër projekt që është shumë konkurrues dhe shumë i mirë nëse ne do të fitojmë në këtë projekt, është projekti i RCF-s gjermane. Është një projekt që jep përparësi zhvillimit të shkollave profesionale nëse ne do të fitojmë dhe i kthen shkollat sepse janë projekte të mëdha deri në 600.000 euro dhe na jep mundësinë për të bërë investime të fuqishme në të gjitha ambientet, mjediset, kabinetet e shkollës, për të çuar shkollën drejt akreditimit. Drejtoresha pranë kësaj shkolle, Rudina Liça, ju shpreh se synimi i këtyre projekteve është që të arrihet akreditimi dhe shkolla të jetë aksesueshme për të gjithë nxënësit. Është parashikuar që të ndërtohet ashensori dhe një garden restorant, i cili do të jetë në funksion jo vetëm për të nxjerrë të ardhura për shkollën, por dhe për të organizuar cateringe të ndryshme nga nxënësit e hotelerisë turizmit. Para si synim që kemi si shkollë është të shkojmë drejt akreditimit dhe shkolla të jetë aksesueshme për të gjithë. Si për ata që janë të shëndetshëm dhe për ata që janë me AK. Për të shkuar drejt akreditimit, ne gjërat që kemi kërkuar për së pari janë barat e invalidëve për hyrje në shkollë, ashensori që të gjithë 5 takatet të jenë të aksesueshëm me ashensor. Ashensori do jetë i nevojshëm edhe për katin e 5 të shkollës, sepse ne në katin e 5 kemi restorantin më të madh dhe barin, si dhe në projektin që ne kemi po shkruajmë,
kemi parashikuar të krijojmë një garden restorant në natyrë, sepse kemi një terracë goxha të madhe që mund ta kthejmë në një restorant të hapur, i cili do jetë me një stret të mbyllur me panele diellore. Të gjithë nxënësit që përfundojnë shkollën profesionale, kryesisht në degën hoteleri turizëm, janë të gatshëm për tregun e punës. Bashkia e Finiqit ka çelur sezonin turistik gjatë një aktiviteti të zhvilluar në ambientet e manastirit të Shën Nikollës në Mesopotam, e ndërthurur me mjeshtëri, tradita me kulinarin vendase. Aktivitetet e realizuara në këto objekte kulti synojnë edhe promovimin e pasurisë të trashëgimisë historike dhe kulturore që kjo bashki ka. Me një mënyrë krejt të veçantë, organizoi si vjet aktivitetin e çeljes sezonit turistik Bashkia e Finiqit. Promovimi i monumenteve të kulturës dhe të natyrës në Bashkinë e Finiqit është qëllimi i organizimit të këtij aktiviteti. Bashkëorganizator, Drejtoria Vendore e Arsimit dhe pushteti lokal. Gjithashtu, nxënësit e shkollave në Bashkinë e Finiqit do të festojnë edhe festën e tyre, festën e fëmijëve, 1 qershorin. Në ambientet e jashtme të manastirit Shën Nikollës në Mesopotam, të pranishmit vizituan ekspozitën me artet figurative, ku u promovuan disa prej 33 monumenteve të kulturës dhe të natyrës, që kanë në jurisdiksionin e saj territorial kjo njësi vendore. Mësuesja Eulia Xhaferi, pjesë e grupit organizator, shprehet për motivet që i kanë nxitur për mbarvajtjen e aktivitetit. Në këtë aktivitet do të promovojmë vlerat, traditat e zonës sonë, e të gjitha fshatrave të zonës Bashkisë së Finiqit, të cilat patjetër që duhet të trashëgohen brez pas brezi, dhe për këtë ne bëjmë një punë të rëndësishme në mënyrë që edhe fëmijët të kultivohen tek ata, më thënë, ndjenja e të respektuarit të vlerave të traditës, të mbrojtjes së tyre dhe të transmetimit brez pas brezi. Edhe mësuesi veteran zoti Lefter Xhollo ishte pjesë e grupit organizator, i cili përveç të tjerash na shpjegon përgatimet tradicionale që sollën arsimtarët dhe nxënësit. Kemi menduar që ta bëjmë këtë aktivitet të 3 shkolla së bashku dhe kemi shfrytëzuar gjitha akseset që janë të botuara në për libra të ndryshëm për të promovuar më shumë këtë zonë e cila është shumë e pasur me vende historike, monumente, kulture, të natyrës e të tjera të tjera. Këtu ka një pjesëmarrje të gjerë, jo vetëm të nxënësve, vetë nxënësit, vetë mësuesit, të cilët e kanë dhe si lëndë kulinarinë, por edhe janë angazhuar edhe prindërit për të bërë larmin e traditës së gatimit në zonën e Vurgut. Aktivitetin e përshëndetën kryetari i Bashkisë Finik zoti Romeo Çakuli, si dhe drejtoresha e Zyrës Vendore Arsimore Finik Dropull, zonja Arta Lasku. Koncerti që u interpretua mjaft bukur nga grupet artistike të shkollave me rastin e festës së fëmijëve, elektrizoi atmosferën në hijen e pemëve të larta pranë një monumenti të lartë kulture. Nxënës dhe mësues të Liceut Artistik Feim Ibrahimi u bën bashkë në skenë për të ndarë me publikun bukurinë e artit. Me një koncert vokal instrumental u prezantuan këtë herë dhe u interpretuan pjesë muzikore klasike dhe ju bashkuan edhe tingujt e këngëve popullore që përfaqësojnë traditën tonë. Me një koncert të përbashkët vokal instrumental ndan skenën e teatrit Zini Sako, nxënësit dhe mësuesit e degës së muzikës në Liceun Artistik Feim Ibrahimi, ata erdhën para publikut gjirokestrit me numra nga më të ndryshmit dhe pra të autorëve shqiptare të huaj. Sigurisht që emocionet më të mëdha i kishin nxënësit, të cilët këtë herë shfaqën talentin për krah atyre që me përkushtim punojnë që ata të rriten artistikisht. E ndjem shumë emocionuar sot që zhvillojmë këtë koncert me mësuesit dhe shokët e mi të klasës dhe të shkollës bashkë. Sot kënduam bashkë me shoqet time të klasës këngën Lulebor. Ishte një emocion tjetër, më kupton se ishim dhe me mësuesit tanë që i kemi përdit në shkollë duke na mësuar, sot ishim për krah tyre në skenë bashkë me ta. Unë për vete kam luajtur një pjesë në orkestër nga Mozart Divertiment dhe ishte shumë kënaqësi që unë kisha profesorin e flautit tim në krah që e bërëm pjesën bashkë. E mbyllëm këtë koncert bashkë me profesorat tanë, me mësueset, me nxënësit të gjithë bashkë, me materiale të bukura. Koncerti u titullua Dy breza një skenë.
Një titull plot domethënie, brezi i mësuesve të cilët me përkushtim dhe profesionalizëm u dhehoqën nxënësit tanë dhe i dhanë jetë idesë së zhvillimit të këtij aktiviteti të mrekullueshëm vokal instrumental, dhe brezi i nxënësve tanë të talentuar, të cilët janë artistë të së ardhmes që me këtë aktivitet mbajnë lart dhe lartësojnë emrin e shkollës sonë, një shkollë me traditë për qytetin e Gjirokastrës. Por sot ata folën të gjithë në një gjuhë, në gjuhën e muzikës, e cila është gjuha universale e bashkimit të shpirtrave tanë. Shkolla artistike që mban emrin e kompozitorit të madh Fehim Ibrahimi përgjatë një viti mësimor vjen te publiku gjirokastrit me aktivitete të larmishme, duke kontribuar në gjallërimin e jetës artistike të qytetit të Gurt. Këtu kemi përfunduar të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë ditar informativ, ndajemi së bashku dhe miru takofshim.